Socialisti Erjon Braçe gjendet i vetëm në nismat ligjore që shkojnë në favor të buqëve dhe blegtorëve. Në një video mesazh Braçe akuzoi kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Ballën, kur tha se dy nismat e tij ligjore po bllokohen dhe mbahen pesur nga Balla, i cili ka shkuar më tej, duke urdhëruar votën kundër të deputetëve socialist me pretendimin se qëndrimet e Braçes bien në kundërshtim me qeverinë socialiste. Është bllokuar. E ka bllokuar kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe e dini pse? Sepse ka zbuluar që unë jam kundër qeverisë së Partisë Socialiste dhe ky ligj bien ndesh me politikat e qeverisë së Partisë Socialiste. Po si ka mundësi të kërkosh që buqit të marrin paratë e mallit të tyre dorëzuar tek grumbulluesit, tek përpunuesit që ka kundër qeverisë? Bëhet fjalë për një amendim propozuar nga Braçe për ndryshime në ligjin për pagesat e vonuara në detyrimet kontraktore dhe tregtare. Deputeti socialist kërkoi që grumbulluesve t'u lihet një afat 50 ditor për të bërë pagesën e mallit tek buqit. Sipas Braçes, puna 12 mujore e buqëve hidhet poshtë pasi grumbulluesi zvarisin pagesat, duke vënë në vështirësi financiare ecurinë e sektorit të buqësisë. Ndryshimet ligjore u depozituan nga Braçe më 13 qershor të këtij viti, e teksa kalendari të 2022-shit po i vjen fundi. Ky propozim ligjor ka mbetur pezull duke mos kaluar ende për shqyrtim në kuvent. Braçe mbyll postimin e tij në Facebook duke paralajmëruar për të dytën herë radhazi largimin e tij nga politika, në argumentin se aktiviteti i tij parlamentar po bllokohet në mënyrë të pajustifikueshme nga kreu i grupit socialist Tauland Balla.